Ojo, thua. Tani është çik e di që do më nxjerrin në portale, do më bëjnë të vdekur, po se mbaj dot atë. Mos e mbaj. Nuk është herë e parë, jepi. Laerti është i shqetësuar se cila prapanicë do ulet në karrige. Po mos u shqetëso se ka plot o burr tani. Mos na mërzit kota. Po thash. Çiko dhe. Po ka plot o burr. O Erion. Kur vdiqen veri than do vdes Shqipëria. Jo, jo, ai këtu jam. Erion, të lutem.